një sekund. Edhe linë ke dyqani, janë të faktuara me dokumenta me gjitha, në çfarë do lloj spitali kafshësh, në shumë klinika, pa fund klinika veterinare, në Shqiran, ka mira raste, betëm nga dyqani kafshëve tani, rast, mace, qendë, shumë dhe ke prushtet. Prej vitesh. Sa vite mund ketë? Një vajzë ka bërë denoncim për tanin, për qenin që e kishte të qingordin nga lija para 7 vjetëve. Ka që para 7 vjetëve që në atë dyqan, me thënë, ka së mundi, është një vatër infekcionesh. Që interesi mund ketë një pronar dyqani kafshës që... Është një kulturë që nuk kanë kulturën për t'i mbajtur kafshët e shet thjesht si biznes. Ka dhe dashurin, thjesht si biznes. Është si të shet shampo, si që mund të shesi... Një pal roba. Do të shesi dhe i gjenë Roza, gjatë. Roza do vite ty, Iva, më shqip në sy tani. Ti vazhdon të qash pa fund, ka një muaj e gjysë që ka vdekur Sisi, që Sisi nuk është më me ty. Është vërtet. Një muaj ka, një muaj. Një muaj e gjysë, një muaj ka... Që ka vdekur. Që ka, po, që ka vdekur. Ndërkohë që ti jetove me të një muaj e gjysëm. Po, një muaj e gjysëm dhe ishte në... ishte shumë e lidhur, lidhe shumë. Po, pra, kjo është për tjemi, si ka mësë ju lidhe kaq shumë, për një kohë kaq të shkurtër. Se unë kuptoj për shumë që ti jetosh 2-3 vjet ose u diom, bi 2 vjet, bi 1 vit me 100. Do të them që është kafsh, një kafshët që kam dashur më së shumti në jetën time. Po ti ke pasë 100 tjetër përpara apo jo? Është vërtet, por po si kam u thënë, mundo të më shpjegosh pak. Ndodhi, isha shumë e lidhur me të. Plus që është problemi që unë e kam parë në gjendje më të keqe të saj. E kam parë me shkumë goja me të dritur, çdo ditë duke vuajtur, duke luftuar me jetën, duke dhënë shpirt. Por nuk kisha asnjë mundësi që ta... Absolutisht, së mundja është e pashërushme. Lija që... Dhe është marrë vetëm nga i dyqan kapshësh. Po mi si bëhet, tani, do ka një moment që ti do të qetësohesh, se po të vazhdosh shumë, do të shmendesh, Iva? Në fakt, unë jam me qetësuesa, në atë periudhë, ka qenë shumë keq psikologjikisht. Tani? I kam me fatura me gjitha. Pra se thuash, ti për dashurinë dhe për dhimbje që ndjeve për Sisin, ti je në gjendje të bësh gjithçka? Gjithçka. Nuk ja fal kur Artan Zabelit, kur. Po dare një sekond tani, një sekond. A ju ka hedhë gjyqë? Po, a i mund të hedhë, shdo njëri mështë mund të ka të drejtë edhe një gjyqë, ose të denoncoj. A jeni ju në gjyqë të provoni, Iva, a keni ju provat të provoni para gjyqit, që faj është i dyqanit? Po, kemi prova të pak kundërshtueshme. Mund të transmetojmë edhe një video që unë kam bërë kur kam tek dyqani kafshëve tani më vonë. E ke letjo? E ke dhënë letjo? Ja, se kontrozat do vite ty. Letjo e kemi? E i sekond. E më shikoni andej, shikoni ekrani për balë, Iva. Letjo e kemi video i thot Iva.